Nic się wejście na miejscu. Unë sa po kreva obligimin të mështetar, sot, si që po shqipni, kemi një ditë mirë, kemi pranverë në vjesht, sot është dita e qytetarëve, iftoj qytetarët që të dalin dhe të votojnë, të japin verdiktin e tyre, sot nuk kemi drejt të bëjmë thirje për të votuar në dikë për ndoje listë, por sot bëjmë thirje që qytetarët të ndryshkojnë ata të cilët tentojnë sot të blejnë lirinë e tyre, votën e tyre, pra është dita qytetarëve, liria nuk ka çmim, sot le të fitoj demokracia. Sa janë të rëndësishme këto zgjedhje për shqiptarët në Serbi? Janë shumë të rëndësishme, duhet të kemë kujdes sot nga deklaratët politike. Pra faleminderit shumë, i ftoj qytetarët që dalin masovikisht të përgjigjen këtyre zgjedhjeve. Faleminderit.